Së rish Drenica. Drenica e sakrificave për lirin e Kosovës. Në prekas të poshtëm, në kullën e Shaban Jasharit dhe me vonë të ky trung i moqëm në Likoshan, nisi tregimi sa i dhemshur aq heroik për Drenicën. Emrat si Prekaz, Likoshan, Qirez, Laush, Glogjan e të tjerë u bën në emra që tashme u shënuan në mbamendjen tonë kolektive që do të na kujtojnë gjithmonë vetmohimin dhe flijimin e atyre që nuk deshën ta lëshojnë pragun e shtëpisë. Lagja e Jasharajve në prekaz të poshtëm e në veçanti familja e Shaban Jasharit për herë ishte në shënjesër të regjimit okupuar serb. Pas sulmit policor në dhjetor të vitit 1991, shtëpia dhe kulla Shaban Jasharit u shënuan me 22 janar të si vjemë, me që rast të u plagosën besët e ti, Ileriana dhe Selvetja. Odën e Shaban Jasharit të mbushur plat e për plat me miq dhe me dashamir, kemi biseduar shtruar aty qëndrën të gjithë një kem Ademi. Pran ti ishte edhe Hamza edhe deri mosha tjerë të ullur si pas venit dhe moshës. Kisha një parandjen gjela keqe, se po vinte me keqa, me shëmtuara, me liga. Po, është interesant që as Shabani, as Ademi, as Hamza, as nana e djemët të me, as ato nuse e ato vra, me asë një shenj nuk shfaqnin dronë dhe frigën. Për mua, edhe pësër e këtë moshë, vërtit, siku ishte pakapshme, si një familje që kohë me parë ishte sulmuar në mënyrë aqë barbare, qëndronte me balin lartë, duke nej, duke qëndruar kërshi jetës. Jetës ka shri asë sa mund ishte edhe asë sa mund të gjatë. Dhe kjo të regon edhe njëherë atë verën e këti popi se do vdesish për të jetuar, do të materializohesh për të mbijetuar. Dhe sulmi më i ashpër i forcëve speciale policore ushtarake serbe në Drenicë ishte me 5 e 6 mars të këtij viti në prekaz të poshtëm në shtëpinë e Shaban Jasharit dhe në shtëpitë e tjera të lagjës Jasharaj. Anëtarët e familjes Jasharajt e në veçanti Ademi e Hamza në mbrojtje të pragut të shtëpisë me të gjitha mënyrat ju kundërvun sulmeve të terroristëve serbë. Aja kresen, aja ju ta unesh me njerë të atë gjithë në shtodin. Ja nisi të savoni, e gjeni të shumë. Savoni, bo. E, dhe shku mu vonë bashkë. E kryte në ato në rafsetën që shpate në qepë dhe në rogë me krejtë. Ju hene në rejani shpitimin të na. Na jemi për të kumë në një dëvorë 5 shpija. Për evo në atë në sketë në shpitë dhe qirë, ku kemë rafë. Dhe ja një të në dhastoj me tympe, me bunë, me merë, ato note e merë. Tërli krizme, tërli ishtë bishin. Rëbë qatë të rëtë, gjashtë rëbë ashtot, au bënë një venë bakë. Dikur ku janë esën, dhe janë esën të qoj shpije, shpijës dhe qirë, që kanë piskotë një nga. A ty të nga piskatë në fërë, brinë e piskomë. Për dhe të i madhe i vyri. Valori, sa ty e piqiro ke kumit e të gjujke në ty, sa pishko me rëmë dhe ti bëri nuk u di që qalbu pe i
në mund të mi do da dhe më qëfar brime, qëfar rëplime u bëjnë kja të. Në urën gjusë shtotë, atë ditë, ishëm qëtë fletën. Na familjet dhe tërë lo gjeju një shodhe. Dhe unim do pizma, në urën gjusë shtotë, ato qëmë të gjithë, veshëm dëllëm këshëm që po vojë, po mëse ishëm kontra thumë krejtë. Në këtë rëndë të lo gjestu, me tinka, pëllit, ushtar, të kështë që me po tjetër veç, tinka, pëllit, gjithë shka, arma tim. Ato u qumë dhe 5 familjet u të bunë në shpinë tunë, në shpinë e Beqirit, familja Zukës, familja Agrunit, familja e Shërifit, e Qazimit dhe familja u në Beqirit. Ato më shedhëm dhe mos kemi mujtë me dalës në bërë, ku jemi konë 34 antarë familje. Pej një vjeqare dheri në 16, ofër 70 vjeqare. Ato fillun me njëherë të bombardujnë, pej vendet ku ishëm të rëthun, me tenka, me tupa, fillun të bombardujnë shpijat krejtë lo gjëstun, fillun edhe me tjera orë, po na ishëm gjithë mrenas, ku të ishëm asë perdën e dritares në qilë, në qysë që po bërë, e kemi posë shpinë tre koqëri. Mi sa mu ishëm e shkëshëm tri tika dhe mu, sa mu ishëm e këqyrë diçka se që ka po bërë, ato po shumë se po të rënujnë shpijat, të lunë të ademit, të lunë edhe tjera shpijat. Dhe janë esen të bombardojnë kotët në atë që ishëm kurnë dhe dy kotët. Se im shashin krejt u drët ke shpija na piska të shumë të minja tonë, qa ishëm. Urdzon dy kotët, fillun edhe kotën e por ku ishëm na, tonë ishëm të rëzun e të duke, sa mu ishëm e pështu njën e tjetërë, një. Kur dollëm jashtë, qyshi së shpis ishte plët, pëllit. Ata ishën me uniforma jërgovane në gjyrat në dhëta, ashtu edhe kishën posë dhe tyre në gjyrat. Vesh dhamë, ju ja poshëm sytë dhe ormët që i kishën në dulë. Kur piskashën vishë dhamë, të merë qëfar zoni ata kur bërteqën kur. Na e këthy në optamotat, ato i kishëm u dhe ne kemi posë manat të duvori, ato i ishën një 50 tjirë, reshti 2. Tanë ato ishën shkoni sërbësht e ata tjirë, por na nuk dashtëm, asë ata. Të shumë nuk dashtëm i potu në avronive. Filum që i kishëm dy të oburit, fillun tonë, na theshin rështëni një ka një, që kena mi u vro, por na fillun dhët në vro, se mbish ndur ty një mësmerohë. Shku më ka dyrë të oburit, fillun me dorën jashtë, gjoli i migjës ma i mëromi si ke qazini, ato paraderes të burit e pushkatun. Paraderes shpis, si dojnë në Balkan e pushkatun, e po gruje vetë, një vetë, nadë të në pomë, ishtë shumë shtirë që, mësë me mujtë me më këtuja me kopa me një dhëmjë të shka, sepse i kishëm tjerë të minjë përpora, dhëtë të apështëjmë të minjë. Ato fillum gjitha burët me dollë të dyrt, kur dullëm në zimjë u i patë nona në vetë përkrojë, kur u dollë të dyrt, ja kanë kopi dyrës në zimjën, e kanë kontrolu, orme nuk ka posë, nuk ka posë asë qazimin. E kanë shtrepër duke dhe dy vetë me automata, sot që trupi tikë se ke qështu nga tupa. Nona vete shkrejta u pështet e ka posë një bandera ofër, i qiti dydu qështu, o zëtë të ndurë tonë, qaj banën gjoli temë, ato dheqë. Dhe sytë mi i këm pokur i ka mosh dhëtë automatat një shpinë tina, edhe i ka lau janin qofë janin e mje dy krate. Dhe i s'ka di vritë, mo heqë, a s'ka ma dyrat, s'ka mujtë me qitë zonat, dhe a ja ku të qofën. Unë me synë të para menjeqët. Vetë më gomë shkëjtë të i të avohë. Si hupa njëherë, vetë që këmë ljullë dhëtë të kopa kryshë. Për zërë, pas njëmi dhëtë metë në kryje. Edhe ty për drejtyrëna, ty për të pështetëna. Dhe kopa kryshë, se me gjithë dhërë të një të pështeta për një për gjenë. Qatë e rishë, mjeta në synë ta, njëri, qatë. Isha të hejtë paralel me vlogë në qirin,
Ato në ndihmu e dhaj nëna në kopë për kohën, në dhaj të tiri të e qitra lukë, ato kur hinje, sa kisha një ka qutë me unë, që e mu që ke vetë, për një e fëmive tonë dhe se në tërë piti, ato më ka lypë do ujë. Kur u këthy, nuk di një temë, nuk e pun po atë qire. Ishte sa një krejtë, ju kështë një shkru mu buzë, e piti ata ujë, dhe fillum të dollëm në rrugë atje, ku me ndumë se do të pështonim, por reshti tjetërisht e migjës të pushë. Për bollë kishëm në kodrën tjetër tjetë në sajnë pejka me tupa, por na nuk i pomë një herë. Kur hinëm, ato tanë esni nëmë në qiti tonë dhe përpon, ata esni u tonë se që deshë vjetë me na pështu tonë dhe të icëm. Kur imi dollë 5 metra në rrugë, u që ka qitë durin, qështu dhe uronë, janë qitë pozitë për të. Isha para tina me fmitë të tjë dhe me dhëmë, këmë për skotë, se i këmë për në bacë. Bacë, sa këmë ujtë, ta është këjnë ata kope të ndimaj. Menë si ka furë, tha, ese, ese, tha, ju, se në këdzej më qu, se më së më në tërën që jam halej qohë. S'kena mujtë se të ishëm e kope një genje, me ndojshëm që pështana dishka. Që është të në gjuhë neve, sa vishëm për duke, sa u qeshëm diri në prekan steker, atje, ta një dy ditë e dy netë kemi një skonë një, shtërë në të kemi pështëm. Ato e kanë vlohëve, vlohën Halilin, kur janë një në shpëtur, e kanë vlohëve vlohën Halilin, që kena po, Sherifin, e kanë vlohëve parin për ndonin e vlohë, dhe 7 vetë nga familje të nga që ka ndohë. Një para te, si ka kërësit, i në onë tepër, me një dërë shqitërës, e me krejnë që është mund një ka gjuhe, edhe unë e jëmë mërë që aty. Atëhere, atëheres, këtëra te, për këtër sonë, ka kërësit, për në kohëmija. Dullet, për dullet, unë e sposha kurgjo. Sposha. Tërë, ushtu dalën, krejtu dalën dhe ku atërë e potaj e bret një jetë, e mërët e bret edhe dheza, kur e në dheza, i një pësha familës kësha që ka me po aty, krejt lëmë, të raonë, i shërot plafoni me krejt në për gjoma, në për më shamen luë, bile i haksha pas shkele dhe që që stemë hy duhet. Atërë e në hezi këkën e qipritë dhe të pakëshyri, pej asajone një pushkë, unë ka gjuhe, aty edhe e njëritë aty kretët, atëherë i këmë bëhe familjen në që është i këtë gjinë përmëllohë. Aty i në përkonë një gja, një shëqen, në kodë të njëmë të kati një gjesë, o po është shëqa jeme me një djollë, 15 vjeqë, edhe një këmë halakat aty, minë e vukën, këmë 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 këmë. Atërë, në mdojnë për atyvit, në estrit, e në mdojnë, mi lypë minë e vukën. Atë minë e vukën 5 vjeqë edhe 11 vjeqë. Dulla, edhe për lypin, në për Skënderaj, ranë, mi lypë që i kanë pasë morën të familje ma o thërën, lypë aty, lypë aty, lypë aty, përkun qënë. Atëhere e mërën hudhen edhe thanë nën përfumet të një latë përshila, të ishin që atje, atje ishin kënë kërfumet, kojnë kam fku atje, kam fku atje, e më bat minë, aty më ka shku sytë minë atë 5 vjeq, aty një shkonë më asfore, e djali buke, një shkonë kërë 10 vjeq, 15 vjeq, gruja, djebën në gjallarve, i shikon krejt aty. Ndërkaq, Hyl Jashari, me dhemje e krenari, përkujton momentet më të vështira në jetën e saj, kur me 5 mars u flijua për liri djali saj Sherifi dhe u plagos nipi Riadi. Më shpare dëllës e mërë Samedin dhe dëllë Andrejrë. A i po që ato në leti shënkon dhe shënkon në gjërësën si tigër, djali u flibu shumë. Pa mono në e mësë mu më vrasin të parin, pa mërët i kon tjetër.
Atëherë u ktheva i luta Riadit për gjallë jam që me vesh një fond se këta më të marrë po, sa shvesh mu shumë e kaluë për ty ne, vesh një fond atë sotën e zeta që kemna, edhe ja vesha. Për të është i balë, po se ngruva fort, ja vesha dhe e mëra dule me ta. Kur dulem në obar, e në gjështë në gjallë më dhe në hapa, ka hejtë edhe e thërën për mënallë. Kur i kanë thonë që gjallë në alu të ja të, ka thvija më të vëgëll, ja kanë gjithë tanë edhe e kanë shtisin mes. Aja kemë fillu me ecë, në atë moment të dalë edhe aj qazimi që kemë ne. Më se po në qazimin, që ato në Amerijadën dullëm, se u habitën pak ma si, po apet tjerë në nëzënën kërdojnë të gjyrët. Edhe ato mënu me ndaollë, smëjtëm me nga. Më së njën e gjëjtën, kjo do pak, më në shumë e shku grotë, grotës më shumë e hejtë. Pasi kanë fillu me më thirë mu nale ato mës, poja ka, unë e thash, s'doshta me ronë dërë tyne, thash, ma mirë të më rëpë një plëmë, se me ronë dërë tyne. Edhe kanë fillu me vrapu për vjetë malit, kur kam, jam afru nga të malë ato, i shkanë plëtë, ushtarë, shtrenë për tukë, edhe jam këthi nëmë të këndërtët. Qatëherë ka gju me automatë, një për spushtë, anë i ku më ka thirë maj pare, edhe më ka ronë kra, djath. Edhe nuk jam rëzu, këm fillu apet me vrapu, pas një 20 metra, o mas jam shku, më ka rëk në dërë, edhe që ato këm të sy për pishtë, më ka dho hazë plume, edhe jam ra për tukë. Jam në alë këm pëshu pak, a e poshtë që i lëshojë të motën edhe i për cilë ke këta tjertë. Une ta janë afru ma nga të meje, unë jam quqë atëherë dhe jam bashku apet me ta. Apet e ka hetua edhe më gjujke nënstat. Pak pahin një malë ato ofër, që ato më ka rëpë në gjeshtë, në komë, vishë më pa përri që e tu, a që e jam bashku apet me ta, i kem ka përcy dhe dy rejthe. Së mu asë gudzësha mi lidhë, më shkeke gjako se së gudzësha të shapo më hetuinë. Një një kilometr kem jetë qashtu, i kem po dëtë lagusën e dëtë vrame. Kër kemi dollën për kaltej për atje, më kanë marrë dëtë prekazit ato me kerë, më kanë dhëndime në porë. Në malë? Në malë, qatu, dhe kem fillu më shkun një katër në ofër ato. Drenica ka qenë gjithmonë një nga të vatra me zjarë gjithit pashuar të luftës për shërimi kombëtar. Së këtemi, nuk është e rastit që kushtrimi për këngëritjen e përgjithshme shqiptare të vitit 1912 u dha pikërisht nga kulla e Amedelis në Prekaz. Dhe qendresa kundër pushtuesve të mëdhej dhe të vegjël vazhdoi gjithnjë duke qenë e pakutur. Atë që bëri Drenica në këngëritjen e 12-s, Beni më vonë Azën dhe Shët Galica me qëndresën e madhe kundër shtypjes barbare slave. Dhe u pasua me pastaj edhe gjatë lutës gjithë botërore, kur Drenica u rrështua në frontin vërjor dhe vërjindor në mbrojtje të Shqipërisë etnike kundër sunëve qetnike. Dhe dhe të zi fundi i lutës gjithë botërore, ku Drenica përsëri dhe të përflakët, anë e përtej dhe në kryjt e kësaj qëndrese, gjithë popullore, gjithë shqiptare, gjithë kombëtare, dhe të vehet Shaban Palluza. Me përfundimin e luftës së ditë botërore, me shtypjen e kësaj këngëritje, dhe pastaj me rëgërtimin me dhunë të shqiptarëve, po t'i dërguar në kasathanën e Tivarit, naturisht se në Kosovë dhe të vazhdan qëndresa kombëtare e shqiptare, ku më shumë dhe ku më pak. Fillë pas e ngjarjeve të vitit 1981, përsëri do të jetë Drenica ajo që do të luftoj për të mbrojtë pradhin e shtëpisë dhe të familjes. Dhe i doni emri Bab e Birë dhe Di dhe Tahir Meha. Për të vazhduar edhe me pastaj
deri në beharin e këtij veti me ngjarjet tragjike, po me ngjarjet të mëdha, me masakrën që u bë në disa fshatra të Dënisës, Qerez, Likoshan, Laush, dhe për të arritë kulmin me masakrën e Prekazit. Historia e një populli ndërtohet mbi vlerat shpirtërore. Vlerë e lartë shpirtërore është edhe akti i vetflijimit, i vet sakrificës apo i vet majtërzimit. Akt ky i lartë që e përshkon si fill i kuq gjithë historinë kombëtare shqiptare nga koha e Ilirëve dhe në deri në ditët e sotme. Në 28 shkut të këti viti, forcët e mëdha policore ushtarake rrethuan e sulmuan Likoshanin dhe Qerezin, me qerez të vranë e masakruan 25 shqiptarë dhe plagosën shumë të tjerë. Në 28 shkut të këti viti, Agja Regjepje që dhe vlau Beqiri e kryn me ngjeshin dhe vazhdun rrugën do niku shofin dhe të shantë të shkuat në vizit. Pa prit mas nuk kam dorë 10 minut, 15, që gotë prafërsisht. S'kemi e ti asve alësar, vetëm kur i kemi pa 2 helikopter në ajë. Autoblinda, Niva, 101 nga ome bakit në, autoblinda, dhe të shtena nga ajri, nga toka, prej automatikut, me kërëgjët kanë, gjithashto e toka. Ko në gjojten, në për shtetin, në për ara, ku nuk ursyn asë gjam, gra 7 zan, të një, të gjithë. Supozohet se si viktim e parë, me 28 shkut në drenit është ra Agja Regjepje e Regjepje. Gjithashtu, ne me ndonim se Agja dhe Beqiri janë në vizit e miku. Ne nuk dinim asë gjam se që pëndohet. Helikopter të të rëjshin ullë shumë, mund të thonë që 5 meter, 10 meter afër dritarës dhe pulazët shqipës. Në të nesër me në ka orlojmi se Agja Regjepje është i vëramë në rrugë. Kurse me ndëramje, më rëndojmën edhe për vëramë të qirën. Parasyve të nënës të tyre Abides në Qerez, u vranë edhe 4 vëzërit Beqir, Nazmi, Bedri e Bekim Sejdiu. Për të këmë ditë, jenë që rrëtë e rrëtë, për më më rrëtë,
se djemë kanë dalë, e marë që i kodë, kur i marë të shkia, ka i marë që më kanë thonë, në të ashtë i dhenë vrasë. Kur i marë, unë i këmë qëtë i djemë, në zminë dhe dhekimin, në vëdë. Shqim, në të ta një, i ndolë i këmë marë dhe djemë të dhalë të shkë, i të shkë i mrena, që shkë dhe ata jetën që të kanë kohë. Unë e këmë qenë me krejtë familjen në vorën ti në shpitimin. Një mërë të ora kanë filluë gjujqit Likoshanë. Aty kanë kësit automata, e nësi që kanë kësit 20 minuta me në ngujuje në hinë me ena, me krejtë familjen në hinë me ena. Mas 20 minuta kanë alë dy tenka e ndalë që ty në për një shpitonin. Mas një kohë, mas pak minutave, në ka sulmu helikopteri me nëhere. Mas helikopteri që në shdirë këtejnë, ka që në bërë gjënore dhe 5, në bërë 7. Ju në frunë dritare me 2 tenkat. Atëhere kanë bërtit, i kanë fi, mi kanë fi dritare. Më kanë bërtit, ju më që unë, mi të regu që unë e thmeni, kam këtë s'kam kërkanë. Atëhere më kanë gjumë mune, më kanë të gosë. Kërë më kanë të gosë mune, i kanë po që gjoku përkësiti, atëhere ka përshrat reja, i më ka thonë, qka u bërë basë këtë, edhe u ka për me edhe ka desh më shumë më ullin, ka u shka ullin, ka u që kanë të të tjerë polis dherës, edhe kanë gëdit rejnë në kryje. Kure kanë gëdit rejnë, u konë edhe një mëjtit, tash me 6, me 8 maj, ka pas të mija me linjë, dhe u e konë shtatë zonë. Ma kanë vra rejnë, të ishi djallin, ju në kry ma kanë vra, krejtë rëbë mi kanë trishtuar, mi kanë habit gati për ljutëve. Gjallin tjetër ma kanë vrave të kusherini, të shërëneti, nese të kemi kuptu, kërë konë këtu vërrimi, kemi kuptu që edhe gjallin tonë, edhe ato të më përdo, se të ishin jo shku që ty, jo që ty, ma ishë më njëtë mësë, u pëtuaj u para që që edhe ajo vrave. E një relaxon e dungën e të kuptu, e gjithër për të shpik në nga ka shabon. Me që njëte, me që kanë kohë, ka shabon, ka që atë e tamë. Vesh këqëshën kur për hinë atëvarë dhe për ahin mena së për tjere që jenën. Ata në 23-4 e dhe prak në për din qëshë që të në për atë e nga prak të hata. Ta. Ta këtu, hinë mena në dhejmë dhe vesh a ka për gjallëma. Edhe ka në ue për mena. Ja kanë vërë djollin, ka rejë, kanë qëgurë, këtërë. Dhe kanë kohën, këtërë, vizit tjetë djollë, të i rejë, ka qëtër tjetëra familje t'i ka qitë para t'i ka. Që të konektën, dhe të kanë dhivën, lukon të 17 takim ka, rakodin e mëmë, kërë ja kanë dhanë shkistënë dhe këtërë, dhe në konektën të, da kanë të këshirë. Nuk e ndonë për shpinje edhe ku më tonë nërë 10 vinë, nërë 10 vinë në qëto ka të njërë. Po atë ditë, në mënyrën më barbare, plot 28 orë, në Likoshan u torturuan dhe u masakruan 10 antarë të familjes Ahmeti dhe mësafiri saj Behram Fazliu nga Gradica. Ahmeti ka ndodhër në 28 shkoj, atë sërra të orës 15. Në ditën kur ka ndodhë të sërë më nësha në Prishtin rastësesh. Në familje është filmuar me autobinda dhe me mjetë tjera të policisë dhe të ushtrisajtë. Në momentin kur ka ndodhër sërë në familje ndodhëshën të 10 mëshkët e kësaj familje, me vjetëri baboj Ahmeti, 29 vjeçar, Aja Ganina dhe Aja Pjetre Dina, Gjallë Aja Gjepire Hanzo. Tre vledrit e mi, Britone, Naimi, Shemsir dhe prezident e Ajës, Lumniu, Basriu dhe Elhaminu Mejri, 16 vjeçar. Në atë moment, këtu ndoj edhe një mësafer të Zaku i Hanzës, Behram Fazliu, në momentin si pas dëshmive të antarëve tjerë të familjes, ku kanë dëllër të shumë në mbitë e familje, i kanë dëllër të gjithë antarëve të familjes, i kanë shkri në barë, kurse meshkujt i kanë maltretuar në prezent tyre dhe shumitën për tyre, i pa vetë dje,
i kam bjerur për jashtë e burit. Për lojimin tragik e marëm për qijut se të gjithë antarët e familje sërbe misafiri ndodheshen të masakruar në mordën e Prishtinës. E lojimin e marëm të hanën në 2 mars. Familja Ahmeti numërën të 23 antarët familjes, dhe zësër numërën 33 antarët. Për ty në 5 jemi moshoj, onë, i moshët 30 vjeqare, vallë 28, dy vëllëzër tjerë njerë i moshët 11, tjetë i moshët 9 vjeqare, dhe djali kushëriri i moshët 3 vjeqare. Të gjithë antarët të onë, kam shkuar se duke qëndruar në pragën e ty e shtepis, kam pasë për ku të shkojnë nga këtër, dhe qëllimi ty në ka qenë që të shkatrojë zdo gjanë që janë shqiptarë, jo vetëm këtë familje, por dhe familje tjera, këtë regan, me, edhe me rastet e tjera që kanë duhet të fëqit dhe në fshatin tjetër. Jemi të përcaktuar që të qëndrojmë këtu. Kjo është vendi jonë, kemë shkuar 10 mashkujt, po dhe të shkojnë ata të 5 në sasë të nëveshme, dhe të më të dhjetë se jemi në të vetër. Dhe me në 28 në shkurt, që nuk e të njëjë të natë të ditë, në të ashtu. Natë të tre, me i dhjetë në dhjetë, kemi qëndru në 7 orë në zbavonit të shtetinë, ku nga forësat politurës sërbe, kemi dëgjëru të rikëm të zbavon dhe të shpëtoj masakrën. Kemi në e qëndru aty, kemi qëndru, kemi dëgju ato masakrën që e kanë bonë familjën Ahmeti, ka i kanë gjurë të tëra, ka i kanë në frirë të i kanë vërës, këti qëtë. Ma shumë pa, ju kanë të ju dhamë, ju kanë në frirë, bjerë, kokës të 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 Kurre dhe vjerë mu kanë vro në prakë të shpirë. Vjerë mu ka, burë mu ka vro në zonë. E që një dritorën këshien, po janë shenja të halo, aty? Në sferë. Në sferë. Vjerë që? Muhameti. Muhameti ka thonë në qëtë nënë, në qëtë zonë. Ka posë frusat hatash me të lojët ndryshme. Ka posë ormë të lojët ndryshme. Dy helikoptera kanë pëtëru pa do, të gjuhë shien edhe gjuhë një kullë në një tjetë dhe kanë gjuhë në përshpia. Dhe në momentin e funit, në kontakt të burën tamë që kam qenë me dytë një në zonë që aty pëtëru, të ke funit për të drogë në shpijë s'kem posë ku me shku, aty ka posë grunë edhe dytë një në shëtë vëgë që se të janë në pasurë. Limana Demi nga Kozhica dhe poest në Qirez donë se i këtë napuar nga forësat serbe bashkë me Ibish Ramen nga Qirezi dhe Ismail Behramin nga Baksi, falë gjeturisë e ti dhe fatit, shpëtoj nga masakrimi. 28 shkurt, 98, atë orës 12:30 minuta, ka ardhë në shkëjtësi sot modhe një kërë i policisë, e pas kërë i policisë edhe një ato dindë. Pra ka ardhë të në pësatin qërëmë, për mundë të këndër ashtë. Pas pak qasësh, jemi hasë në ato dindë. Një zonë nga ato dindë dhe në ka britë për toke, i një shtri për toke. Ka thonë një shani, nuk në ka vra, në ka fut lirën të treve, që 3.500 lirën në ka fut në ato dindë. Në ka këtë mbrapa, deri për rruga kryesore të stacionit autobusave në Qerem. Në atë moment, une isha mund dhe të dëbdinë. Një mytë policë ka dalë dhe më ka zhjelë mu dorën, ka qitë jasë dhe sa pritë këtu. Deri sa ti morën policinë tjerë të eshin rrësën që të përmenda. Ti ka tjerë policinë. Pas qasës ka eshë në drejtim policisë, une ndesa aty në ledinë dhe më sa pritë këtu, që ti marë policinë atje ku ishë këndojnë i tyne afra 10 milet. Atere, këm pa në një moment që nuk po më vret, nuk po më vrenë polici i qiri ishë mbi autobinë dhe ishën shënjes e petina, dhe në të qase une kam ishë në për gjitha lokale dhe shokë e mi vetën të lidhër me autobinë. Pra, pas kjetë dy ditës, e mora vetë që shokë e mi cilat isha i lidhër me ta, ishin të dy të masakrumë. Unë e shëtuva vetër në sojës të fasë. Nështëta, do të dinte, jë nështëta pa me qigurit,
edhe nga ato varre, atje vjen gjithë mesazhin për këtë këmbë, që të jetë i fort, i pamposhtur, që kur mos të dikështohet, po duke dëgjuar mesazhin dhe zërin e martirëve dhe shmove të këmbit, të marshoj për para me balën lartë, gjithë i fort, gjithë i guzimshëm, gjithë i gatshëm për të kvica, sepse një popull që nuk është i gatshëm për të kvica, nuk mund ta gëzoj gjërinë. Tregimi për Drenicën nuk përfundon këtu. Çdo fjalë duket e tepërt në mbylljet të këtij dokumentari, e tillë që nuk mund të të ngushëllojë. Ndoshta si ngushëllim mbetet vetëm ideali, liria e Kosovës. Sot në Likoshan të Drenicës u përkujtua betejë e parë armatosur kundër forcave serbe, me çrast pa të rënë 24 dëshmorë. U vun kurora lulesh në Vareza, ndërka që në Drenas u mbajt Akademi përkujtimore. Kemi shënimin e gazetarit ton. Populli i Drenicës dhe i mbarë Kosovës sot me respekt nderoj 24 dëshmorë të lirisë e betejës e Likoshan-Qirezit. E njohur si krizma dhe kundërvënja frontale armikut tek vendi i quajtur Gjestlisat e Likoshanit, tashe 2 vjet më parë, po atë ditë përfunduan iluzionet se me Serbin mund të vendoset fati ynë në mënyrë paqësore. Duke u nisëm nga parimi, se ku të dëgjohet krizma e armës, atë të vrapojnë të gjithë pjestarë të ushtrisë gjyntarë të Kosovës, në këtë drejtim nisën luftëtarë të lirisë, nga Prekazi, Lausha, Aqareva e Vajniku. Jenë edhe vetë komandanti legendar Adem Jashari me bashkë luftëtarët, Recep Selimin, Abedin Rejën, Suleman Selimin, Fadil Kodrën, Hamz Jasharën, Ilas Kodrën, Nuradin Lushtakun e tjerë. Populli këti regjioni jenë respekt të thellë ndaj viktimave të terrorit serb dhe shprej admirim të thellë si kur ndar e tyre që ranë në fushën e dorë. Gëzojnë respekt sepse deri në atë momentin e funit nuk deshën të ja kthejnë shpinën armikut. Duke marrë fjallën në emër të shtabit të zonës së parë mbrojtje të Drenicës, Riza Kraljani në mes tjera shta. Në Likoshan, Prekaz, Laush, Rezav, Aqarev, Qiresi në vendet të tjera, Sërbis, Gjitha Grushti i parë dhe i fundit. Kësaj mase, disa mishë njerëzish ju drejtua dhe e prori shtabit të përgjithshëm të TMK-së së Kosovës, Sadik Halitjaha, i cili në mes tjera zhvuri në pa kontributin e madh që dha Drenica në luftën shërimtare të UÇK-s me në krye komandantin legendar Adem Jashari. Ishte me interes të veçanërisht fjala pjesëmarrësit të gjallë të betejës së Likoshanit Isa Beqirit dhe përshëndetja e mashkullit të vetëm të mbetur gjallë të familjes Ahmeti, Xhevdet Ahmetit. Në vazhdim të manifestimit, mbi varret e dëshmorëve u vun kurora të shumta lulesh. Aty takuam edhe pjesëtarët e familjes Sejdiaj, të cilët humbën 4 djemt, dy prej të cilëve bineq. Na dhe ivni që më humbë 4 djemt ma do. Po i falenderoj këtë këtë po, që e kom në shumëtorë, më kanë orë, tash 2 vjetë, më kanë orë tash më të tash 2 vjetë orë sjerë. Duhet që në rejlë si bo, kur të shetë tonë, s'ku më kanë dhe djemë të mjë gjodën prakë në tonë. Ju lumë. Edhe kom në qinë rrugë, rrote krejti vëzdojë, kom që mi poton pa, edhe kom që. Nësë qefti kom në posë në mi që krejtë bëgjë. Po, unë edhe në lindje se kom në i të në prezenturë dhe kom të se këta e ndullet të pare këtë. Kjo është kjo e thonë që të vëgjim një poklë, kjo është mosë dhe të besë në tonë. Se po ndryshë liftove, siftove, ta të përshkate. Kër isha që ta gjenë gjysha në zion. Në Akademinë Solemne që ju kushtua beteje se Likoshan-Qirezit, kryetari i Këshillit Komunal të Drenasit, Izet Ibrahimi, tha se 28 shkurti vitit 1998 do të mbetet për ne ngjarja që shënon hyrjen në betejat më të përgjakshme për shtirin. Kjo krismë që ishte krismë kushtrimi, të cilën serbet tentuan të bëjnë të shordet, duke masakruar ata që përveç etjes për liri nuk mbanë në fajt tjetër, thiri, mobilizoj dhe ngriti stikamet më të qëndrushme të këngullësis për të shliruar. Ndërkaq, Sadik Halitjaha në këtë akademi nënvizoj. Në një luft frontale si që ishin në Qerez e këtu në Likoshan, si që thuhet të lufta e gjashtë lisave, ka një dalim të madhë. Unë kisha me thonë se këto nuk ishin vetëm pushk, po ishin i topi fuqishëm që goditi Serbin mu në zemër. Pjesëmarrësit e këtij manifestimi i përshëndetja dhe sekretari i PPDK-s Jakub Krasniqi. Akademia u mbyll me një program kulturartues që ju kushtua dëshmorëve dhe luftëtarëve të UÇK-s.